Faleminderit për ftesën. Në fakt ndjem shumë nderuar që t'jap dhe unë opinionin tim lidhje me sidomos me aferën e Durrësit, meqense edhe kam marr dhe kam investiguar pak rastin. E ceku pak doktor Berisha lidhjen që ka kjo aferë me aferën e Porto Romanos. Nuk mund të analizohet afera e Portit të Durrësit, afera korruptive, sepse afera është një gjë e mirë në fakt nëse i ndodh Durrësit, po afera korruptive e Portit të Durrësit pa aferën korruptive të Porto Romanos. Mos harrojmë ajo që ndodhi me mbylljen e landfillit në Porto Romano, gjendja që u shkaktua Durrësit me rastin e mos imbarkimit të mbetjeve të plerave gjatë sezonit të verës, dhe kjo jo më kot për ta lidhur dhe me aferën inceneratorve, ju vu kusht bashkis Durrësit që gjithë mbetjet e zonës qëndrës së Durrësit dhe të periferisë të kalonin në landfillin ose në inceneratorin e Sharrës. Për të kthyer tek porti i Durrësit, si pas meje, çfarë lidh aferën e portit të Durrësit me aferën e portit Romanos? Përveç se është marveshja Rama Basha, si pas meje ka filluar në 2017-ën, efektet e para i ka prodhuar në 2019-ën, ku në përmjet një vendimi abuziv të akumit, të gjithë pastrimet, rehabilitimi i Porto Romanos, do t'i kalonin kompanis Victoria Invest. Jo më kot po ngrë këtë emër, fare për t'u marrë me individin, kush shihet mbas Victoria Invest, por të gjithë ne e njohim që Victoria Invest është sponsori kryesor mbas kunatit të zotit Lulzim Basha. Çështja e Porto Romanos sot është në spak, po hetohet, sepse nuk bëhet publike që pastrimi i Porto Romanos fillimisht nga akumi është bërë me një vlerë shumë simbolike, për 2 milion euro. Në mënyrë abuzive, duke u ndodhë për para rastit të tërmetit të 26 nëndorit, vlera 2 milion euro shkon në 15 milion euro, dhe kjo i jepet pagar pa tender Victoria Invest. Çuditërisht u tërhoqën nga kjo tender, ky tender po pagar i është dhënë Kastrati Grupit, dhe në dijenin time, Kastrati Grup me nën kontraktim sërisht ka futur në loj Victoria Invest. Dhe jo më kot e nxora termin e kompanisë Victoria Invest, pasi është e njëjta kompani që duke qenë dhe si kompani opozitare, ka fituar dhe të drejtën e ndërtimit të portit të jahteve në Vlorë. Problemet mendoj se dolën për të mos rënë në përsëritje me parafolsit, dhe unë mendoj se ndërtimi i portit të Durrësit, përveç një dëmi shumë të madh ekonomik që i shkakton dëmit efektiv të tashëm, ka një dëm të pritshëm ose të ardhshëm me përmasa kolosale, pasi do shkohet në përpunimin e ngarkesave 1/10 në atësaj që ka aktualisht porti Durrësit, pasi anijet me përmasa të mëdha do kalojnë në portet e Selanikut, të Malitzi apo të Kroacisë, dhe nga ana tjetër, interesi publikut nuk përfaqësohet në asnjë moment. Pra ne nuk dim se kush janë pasojat e ardhshme të fitimit të pritshëm në lidhje me këtë investim. Për të mos ju rikthyer atyre termave që edhe sipas asaj që po ndodh de facto, kompania Symphony është e vërtetuar tashmë që është kompani Guack. Me 23 janar, kompania Symphony ka shitur aksionet e veta.
në një kompani fantazm që akoma nuk ka kaluar në QKB, pra ka shkelje të jashtëzakonshme ligjore në raport me ligjin për shoqëri tregtare, po mbi të gjitha ka shkelje të mëdha ligjore në raport me të drejtën e pronës publike. Kështu që unë, si juriste që jam, duke falendëruar edhe duke përshëndetur dhe dy deputetët që janë këtu përveç doktor Berishës, unë do propozoja, sepse mirë është që t'japim zgjidhjen, sepse denoncimi është bërë, vazhdon të bëhet. Jam shumë dakord edhe me referendumin, por kujtoj këtu që ne nuk kemi akoma një ligj për referendumin lokal. Pra, nëse ne do të marim përsi për të bëjmë një referendum kombëtar, do na duhet një kohë e gjatë, do na duhen resorte në dispozicionin ton për të marë 50.000 firma të qytetarve të ndryshëm, kështu që unë mendoj se mund të gjejmë një zgjidhje më komforte, një zgjidhje më të shpejt, edhe duke marë në konsiderat dhe parashikimet ligjore të ligjit 145, pra të marrëveshjes me kompaninë e marë të 2020-ës. Si pas ligjit 96-2016 për organizimin e dhe funksionimin e gjykatës kushtetuese, 28 deputet mund të bëjnë kërkesë në gjykatën kushtetuese për të ndryshuar një ligj të caktuar ose për ta shpallur antikushtetues. Unë e kam bërë draftin, e kam gati. Në këndvështrimin tim si juriste, ky ligj është ligj antikushtetues. Prek disa nene të kushtetutës lidhje me interesin publik, lidhje me interesin e konkurimit të biznesit, po mbi gjitha lidhje me interesin e pronës shtetërore. Në këtë kuadër, ne kemi një precedent shumë të mirë nga gjykata kushtetuese, e cila ka shfuqizuar, unë kam qenë pjesë atij gjykimi, ka shfuqizuar si ligjin special fusha që lidhet me teatrin, pra duke shfuqizuar ligjin lidhur me të gjithë to nene të kushtetutës që unë përmënda, ashtu si kundër ka shfuqizuar dhe VKM-n e transferimit të pronës nga Ministria e Kulturës tek Bashkia Tiranë, pasi gjykata kushtetuese shprehet se transferimi i pronës lidhur me ligjin për pronat shtetërore ka disa komponente dhe disa hapa që ndiqen. Në këtë kuadër, unë ofroj kontributin tim modest për t'u drejtuar gjykatës kushtetuese, është një zgjidhje shumë e shpejt, por duke marrë në konsiderat dhe firmën që duhet të garantohet nga 28 deputet. Edhe këtë listën paraprakisht e kam bërë një listë për afërt. Pastaj, nëse ne do shpallim antikushtetues ligjin 145 të 2020-ës, pra për të mos na humbur edhe ai afati 2 vjeçar që kemi të drejtë të drejtohemi gjykatës kushtetuese, më vonë mund të bëjmë edhe propozimet e duhura që kanë të bëjnë me portin e Durrësit si pikë strategjike dhe pse jo që Bashkia e Durrësit jo vetëm të jetë aksionere, po fitimet që priten nga zmadhimi mbase i portit të Durrësit t'i kalojnë edhe si interes publik i qytetarëve të Durrësit. Faleminderit edhe një herë për ftesën.